Por shëndet të dashëm i dhe mikesha, kesha, mirë sërë dhe përsejnë në kanalin tim. Kjo është një video, është jashtë programit, sepse, sepse se më kërkoj një, një zonjë, që duhet të shkondet të, të tribunalit dhe minorit dhe duhet të apë, bënin disa pyetje. E, me që ishën shumë pyetje, vendosa që i thash me silë pyetjet dhe vendosa të ndaja dhe me juve. Pra duhet të falenderon e zonjën që dha këtë ide. Duke qënë si u thash ishe urgjente, e i kam bërë me shkrim, sepse si i keni parë zakonisht tani i bëj me kompjuter, nuk i bëj me shkrim sepse kam pasur disa njerëz që thon nuk kuptojmë shkrimin, ëm uh, por un gjithmonë kam uh, thën, pra i them atë dhe nuk e kuptoj ku është vështirësia e kuptimit të shkrimit, duke qenë se un i them Uh, unë jam përpjekur të bëj sa më mirë, këto sa më të qarta, ka i sa kisha mundësi unë. Uh, por do t'i lexoj. Pra, juve përqendroni tek leximi dhe jo se si e bëj skeminë e bukur apo nuk e bëj të bukur. ë në rregull, le të vazhdojmë sepse dha sa i duhet dhe kujt i duhet të ti shikoj. Al tribunale, al tribunale te gjykata. Kto janë gjitha pyetjet që më ka dërguar ajo? Në se edhe juve kanë ne pyetje tjetra, lani poshtë në komentet dhe t'ia ja përkthejmë. Come ti chiami? Come ti chiami? pra si quesh. Io mi chiamo, io mi chiamo, do vendos një tuaj. Come si chiama? Come si chiama? Pra si quheni, mund ju thot ti chiami ose si chiama me edukat këtu do të them. Mi chiamo, mi chiamo mo quan. Pra njëta gjë është, në rregull, vetëm këtu tek tu është me edukat, mund ju thot me si ose me ti. Tjetër, kemi uh, di dove sej, di dove sej, nga jep, Sono albanese, sono albanese, jam shqiptar. Në qofë se këtu e pas këmë arruar, në qofë se një kosovar, sono kosovaro për meshkut, sono kosovara për femrat. Da dove vjene, da dove vjene, nga vini, vengo dal Albania, vengo dal Albania. Mund të thot dove vive, ose dove vivi, një një të gjësh, pra ku jeton, ku jetoni. Vivo a Milano, vivo a Milano, io sto in Milano, all'indirizzo, all'indirizzo via Garibaldi per Shambu. Pra, ku jetoni, jetoj në Milano, tek adresa, rruga, edhe do të thonë adresën tuaj, jo? Perché sei venuto, se venuta? ose se perché ti trovi in Italia? Pse ke ardhur, pse gjendesh në Itali, për çfarë arsye? Dhe mund të thuash, Per motivi familiari per motivi familiari per curarmi per curarmi per lavorare proprio motivi per storia familiare porto su ruarmi e cuore ma non è porto più nuore ti è tra semi per studiare per studiare porto studio o ose per un futuro migliore per un futuro migliore per un futuro migliore per Ke lavoro fai, ose ke lavoro fa, që pun bëni, fa qo il, e do thonë punë që bëni. Lavoro i nun, ose i nuna, varet ku punoni. Ose non lavoro ancora, nuk e dhja duhet në të thoni këta po jo, por në që ose duhet të thoni në këshu. Non lavoro, nuk punoj, studio, vado all'università, pra nuk punoj sepse studio e shkoj në un universitet. Dove si trova la tua familia? dove si trova la tua famiglia, pra ku gjendet familja jote? Stai in Albania, stai in Albania, gjendet në Shqipëri. Ose po e keni në Itali, stai in Italia. Quanti anni hai? Quanti anni hai? Sai vjet je yeah. o dhe do të thoni moshën tuaj. Pra o 30 anni për shembull. Quanti anni ha tuo figlio? Quanti anni ha tuo figlio? Savito se Seviza, poi la figlia, tua figlia? Ha 3 anni, ha 5 anni. Quanti anni ha tuo marito? Quanti anni ha tuo marito? Savito Sburio, 40, ha 40 anni. Quanti anni hanno i tuoi genitori? quanti anni hanno i tuoi genitori? Pra, sa vjet që janë prindit e tu? 50 o 60, për shumë, 50 dhe 60. Uh, pasaj kemi, quando sei nato ose quando sei nata? Pra, kur ke lindur? Nato është për djemët për gjinim mashkullore, dhe nata është për femra, Po do themi në jo se je, je, je djalë do thonë nato në qofë i e grua, do të sononata. Edhe e themi, sononata il 23 otobre 1990. Ta një kjo është një shëmbullë, në një do përnë tuaj, në do thejmë një dhe juve. Sononata il, il gjithë para, sh... para numrit il. Ki tia afitato la kaza? Në të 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 Chi ti ha affittato la casa? Pra, kush ta ka dhën shtëpin me qira? Kush ta ka dhën shtëpin me qira? Edhe pra, më vete sipas pyetjeve, duhet të kenë më vete kontratën e shtëpi. Edhe pasaj do shikojmë ca pyetje të tjera, edhe ato mm, vizitat që bëni te i fëmijë pa te pediatri, pa mendoj se duhet të keni ato më vete. Il signor, il signor, pra zoti, la signora dhe thoni emrin e personit që ka dhënë shtëpinë me qira. Dove il uh, contratto di casa? Dove il contratto di casa? Pra ku e ke kontratën e shtëpisë? U ke me vetë e themi eccolo. Eccolo, ja ku është. Ce l'ho qua. Ce l'ho qua e kam këtu. Pra eccolo dhe ce l'ho qua. Chi ti ha aiutato sei aiutata, quando sei arrivata, poi, dial arrivato, pra, poi dial arrivato, per la prima volta in Italia? Chi ti ha aiutato quando sei arrivato per la prima volta in Italia? Pra, është kjo pyetja. Mio zio do gjahim dajim, un amiko, një shok, po të grua mia zia, në regull, un amika, po isha e gjenja femorore, un amika, dhe besoj të duhet a thonë edhe emrin, që jeni sa më besueshëm, këtë e, më ndoj. Vajdojmë të pytja 14, dhe për këshu më të nga tjetër, të Se prendi, il di se prendi il permesso di soggiorno, starai qui o in, ritornerai in Albania? Se prendi il permesso di soggiorno, starai qui o ritornerai in Albania? Non è le Kwa, staro qua, staro qua, do të qëndroj këtu. Restero qua, do të qëndroj këtu. Pra mund të thotë ose staro ose uh, restero. Do njësoj, ka? Po, dh -o, dh -o, të dy janë mm. njësoj kan, po një nga dy duhet të thuash. Che cosa ti piace dall'Italia? Che cosa ti piace dall'Italia? Pa çfarë të pëlqen nga Italia? Mi piace, mi piace, më pëlqen, dhe rendi se gjëja që u pëlqejnë. Quando, pa, da mi fanno, quanto paghi d'affitto? Quanto Ma sai, che c'era? Pago 600 euro. pago 600 euro. Che cosa fai a casa? Che cosa fai a casa? Non voglio più faccio, però poi. i lavoro di casa, cucino, mi prendo cura del mio bambino, pra mund të thonin shumë gjëra. Prandaj kam bërë kështu që keni mund të puni ju gjërat e tua, juaja, pra un thaj një mendim. Come si chiama il pediatra il pediatro? Më Come si chiama il pediatro? Si chiama? Dhe jeni emrin edhe ndonjë ndonjë libresë kalamani që mund të keni. Kiti fala speza, kiti fala speza. Pra, kush ta bën pazarin? Të bën vetë apo ke ndonjë njeri tjetër? Io, pra un, mio, mio marito, burri, në çfarë është burri duke të marr pyetje, mia moglie, mio fratello, mia madre, pra keni shumë lloj mundësish për të bërë këtë gjë. Kto ishin pyetjet që mua më kishte dërguar zonja, Tani do ta hedh video, sepse dje më fa, dhe thot më kujo mundësia sepse dje mora me përkthimin dhe kisha edhe një kurs. ë Me këtë doja të thoja që janë akoma ha të hapura kurset e gjuhës italiane dhe në qoftë se ju ndihmova, mund të jepni një like. Faleminderit dhe mirë dëgjofshëm.